përgjithësia pram pushtetin. Edhe ne që nuk kemi në pushtet, e kemi fuqinë e mendimit edhe artikulimit kritik, si që po e bëj unë, pra edhe përmes intervistave të ju e të medium e tjera apo forma tjera, ndërsa pyetja shumë interesante, pyetja me fjalë tjera, ti do me thonë ke pas dëshirë, ndoshta edhe Albini ka pas dëshirë që na kritmi kryen dialog, mande mbilemi ja krye dhe qëtë asociacion, se... Jom ta kryu në njerë, ka dale. Ja ke lom kom të arushës njerë. Jom ka dale, ta këshim bu në asociacion, Albini s'kishim mujtë mi marë ato 50%. Se aji tu këndështu asociacion që ja vuni edhe emnin sërbë, i fitoj 50%. Pra, kishim e të në shpidi, s'kishim mujtë marë në pushtetë. Kjo për pjesa e humonit. Nuk është e mundur asni qeveri ermali në mandatin e vetë me i krytë gjitha. Po, tani jemi në një ku kur hapur pranojmo kurti që asociacionin e ka pranu, ma dje që apon befason këtë dit, kë glau konjufca ka pas tanë. Publikisht e kam pa në media, ma dhe edhe të tikë, vili këtu në debat, kush e pranon asociacionin, është traftar. Tani Glauku promotor i statutit. Jo, tha jo, jo. Jo, mle, jo, mle, jo, mle. Jo, tha jo. Takri, jo, jo, jo. E ke djesët non-stop ka ardhur koha e statutit. Nuk po flet Albini, se i ka thonë, sa i shef Albini, i ka thonë urdër, si që i ka thonë vjusës, mos fole, kësi gjana, qa me pa Glauku promotori të rathis, po njëri kur thot bre njëherë që kush pranon asociacionin të rathis, s'po ku vetë mos dil, a i dje gjithë ditën media është, ka ardhur koha e statutit asociacionin. Ne fjallë tjera, kemi të bëjmë... Veç edhe kush thot që Asterixi... Apo vësë në ta shkrije si fjolëmore, mos të vje keqë për ty, ty ani që ki pak simpati për të shumë. Po e shiko, mos me pas qenë që ajo fusnot, mos me pas qenë. A me ndonë që na kishim nënshkru marveshjen, stabilizim, asocin që ka qenë hyrje zyrtare e integrimit Kosovës në Bashkimin Evropian, pra hyrje si proces, po fletë për mësonë. Era parë, po mos me pas qenë fusnota, këto 5 vende që endes në kanë njohur, falë asaj fusnote e votun Kosovën edhe nënshkrum marveshjen stabilizim asocin mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian në 2015-ën, ndërsa që ku e kemi qeverin ka arë qeveria e re, diplomaci asni njohje s'ka pru, madje këto 5 vende nuk lujten. Shiko, kur ti përdit në Greqi? Përdit, tashti, pse është përdit në Greqi, më pëlqeju dikush që kishë bo një komend, një analistot, më jafur me Greqin se me Shqiprin, kur ti? Kur ti pak u borin e ka të inflamuar nga Greqia, se s'është mundu njeri gjithitë në Greqi. Edhe, diqka, Ermal, po të na kishte njohur Greqia, na po ecnim, na kishim një shtet më shumë. Ende kam bet 5 vende. Me lyp me heq fusnotën, Kosova këthejet mrapa në shpi. Që? Këthejet mrapa, se këto vende që s'na kanë njohur, kanë pasur nevoj një mekanizm diplomatik, si që është fusnota për me na votu, për me hynë na zyrtarisht. Jo në bëje, për në rrugën e integrimit. Shiko tani, ku jemi, sa jemi këtu? Këshilli Evropës, sa ko që na premtoj kjo qeveri që do të antarësohemi në Këshillin Evropës, janë votat, i kemi votat kanë qenë kohën tonë, po këta s'mujten me levisë. Që sot e ke kushtin tjetër. Do shta e ke ledzu. Po, po. Kushtin tjetër, qenë ka puna e kishës, to ka me kishës. E pra, ku jemi? O duft mi kryu. Në vendimin që ka të skushtusin. Shumë po pëlqen. Shumë po pëlqen. Shinë si do që tjetë. Ta përfundoj se ti ki qef, unë edhe me përfundu pak. Albini, tash, përveq që e gjeti, që shtu me pincet, e nëzot dinaren, tash nëzere dhe ndiqka se.
Ka plot, kësi, e ka dalë bre ta kripotisko. Si po ta, si po ta për men Albinit? Jo, jo, jo. Po da, nune po që ura pak në komës, dhja për dhejnë. Une Albin, jo. Se me përdiqime me kitë informacijën që ka po të rejë, Erman. Erman, fakt durim. Shiko, Erman. Tash Albini, ashtë në luft, si me gjetë që si elemente dvogla, si që gjeti targa e që si gjana, viç me shty, se a i s'podon me hynë zgjedhjet nacionale në Kosovë, duke bërë asociacionin, se a i nëse banë asociacionin, kjo vetë vendusja, ja djek vot.